să mă spun că pe noi în jucată că trebuie să fie experimente de mor. Cuși nu ta băi câte experimente, că tu ești simplu și ca și de shpëtimit. Anila, po kam, unë mendoj ekspert, do të thënë ushtara, ka ekspert të fushave të ndryshme, të cilët mund tjeren për këtë qështje. Janë ekspert, si të doj gjykata, ndash shqiptar, ndash thuaj, të ka jo që beson më shumë gjykata që mund të bëj më me objektivitet. Qoftë se do na kërkojnë mendim, pa dyshim që do të bijem edhe në emra ekspertës, qoftë shqiptar, qoftë thuaj. Ato që parashtruam sot ne, nuk janë qështjet pa konsultuar dhe me ekspert thuaj. Dhe të asaj organizate e cila është marrë me ekspertimin e Gërdecit. Të asaj organizate, njerëzit që merren me atë qështje. Dhe një pyetje për avokatin Visha. Avokat, a është e mjaftueshme dhe shteruese për procesin sipas shtjush që 5 dëshmitarët amerikanë të pyeten nga agjentët e FBI-s, apo do duhej në këndvështrimin tuaj edhe në favor të procesit të pyeten në një seancë ku marrin pjesë gjitha palët? Po, pa dyshim që do ishte shumë më mirë të ishin prezent këtu gjithsa pretendohet të jenë dëshmitarë, si të thritur nga akuza, ashtu dhe ata të thritur nga ne. Në pamundësi për të realizuar prezencën e tyre në Shqipëri, autoritetet amerikane të paktën përgjigjen e parë, tek kanë bërë vërejtje për mënyrën si është formuluar kërkesa, letërporosia e gjykatës drejtuar atyre, kanë ofruar dy mundësi, kanë ofruar mundësinë e pyetjes me videokonferencë, apo mundësinë e pyetjes prej, si thua, autoritetit gjyqësore amerikane, gjithsesi më së fundit paktën është konfirmuar që këtë pyetje ta mund ta realizojnë oficerët të FBI-s. Ne kemi kërkuar dhe këmbgulur në pyetjen me videokonferencë. Pyetja me videokonferencë është për ne më e plota, më, si thua, objektivja për të realizuar një kryqëgzaminim të gjithë dijeve që dëshmitarët kanë në këtë cilësi lidhur me procesin dhe faktet që na interesojnë. Dhe një pyetje tjetër. Prokurori Klodian Braho e pranoi në seancë gjyqësore që zoti Mediu në cilësinë e të pandehurit nuk ishte njoftuar për kryerjen e aktit të ekspertimit nga ekspertët amerikanë. A e pengon ose më saktë a e cënon kjo këtë akt të ekspertimi, mungesa e dijenisë nga ana e të pandehurit, sepse ju referua vetëm të pandehurve të mëparshëm për opinionin publik dhe lior gjetjer me radhë, pra në procesin e parë? Shikoni, i gjithë procesi në vlerësimin tonë do duhet ishte mbyllur në një seancë. Ky është një kazus i parashkruar dhe kësaj logjike matematikore, ligjore, nuk ka kush mendje e, si thua, jo vetëm profesionale, por dhe e njerëzve si ju të medjes që ndiqni procesin, ti thotë jo. Megjithatë, gjykata, sikurse jeni dëshmitar, ka vendosur që mbi parashkrimin të shprehet vetëm në fund procesit. Kjo bëri që të realizojnë proces. Dakor, doni të bëni proces dhe të gjeni të vërtetën se tek e fundit qëllimi i procesit gjyqësor është gjetja e vërtetës dhe e fajtorit nëse ka të tillë për një ngjarje siç është ajo e Gërdecit. Atëherë e vërteta apo dyshim që determinohet para gjithash mbi çfarë ndodhi në Gërdec. Ai ishte një akt vërtet aksidental, sikurse shpreh autoriteti që hetoi për kohën në mënyrë të menjëhershme dhe pas një të drejtë karakteri të qoftë probator për provës që kishte për ta thënë këtë, qoftë kohës pakët që ishte. Megjithatë, kështu e çmoi autoriteti shpreh që është një aksident. Për ne në vlerësimin ton nuk është një aksident Gërdeci. Për ne është një akt i qëllim e për këtë ka një rreth të plotë indicesh të tëra në pajtueshmëri me logjikën me njëra tjetrën, kështu që për ne do duhet të ketë një hetim të plotë në këtë detim. Akti i ekspertimit realizuar nga ekspertët amerikanë ka një sort metash që dëgjohet në proces, të karakterit procedural dhe material. Pa çka faktit, sa lidhje ka nëse është e qëllim apo është aksidentale ngjarja e Gërdecit me atë që tek e fundit i atribohet ministrit shkeljet karakterit të ligjës vetëm në mos përcaktim të Kosovës apo të tjera mbrojshkolla si këto që s'kan asnjë situash relevancë me rëndesin e ngjarjes, e kjo duhet thënë që në kryet herës, për neve, me qënë sërë për realizot këtë proces, në intereson e vërteta. Atë vërtetës dhe në fund, akti ekspertimit i ka këtë të meta, akti ekspertimit ka në thelb një përmbajtje të pa konkretizuar, të pa adresuar në një shkak të vetëm të ngjarjes. Thotë mund të këndodhë kjo, mund të këndodhë dhe kjo. Atëherë ne kërkojmë që të realizohet pak të një përballje jona me ekspertët për të bërë pyetjet e tyre në lidhje me detajet të asaj që ata kanë mundur të kqyrin. E dijet e tyre të jenë më të thelluara në aspektin e asaj që verbalizohet, shkruhet në procesin gjyqësor. Kaq. Avokati Ligori foli për asa në mang që pambam prokuroria. Jeni ndjeni të qërë janë këtë asë? Ja, nuk të ashtë. Ligori tha që nuk mund të lozet me idene asave në nëmëngë.